Ministrja e zhvillimit urban e Glantina Gjermeni ka inspektuar ditën e sotme punimet për përfundimin dhe rehabilitimin e qendrës së Shijakut. Për ministren Gjermeni, një element mjaft i rëndësishëm për këto bashki dhe të gjitha bashkitë përfituese të rilindjes urbane është monitorimi për të përmirësuar edhe cilësinë dhe për të përfunduar me sukses projektin sipas parametrave të dëshiruar. Bashkia Shijakut është një prej 26 njësive vendore të mbështetura financiarisht nga qeveria për hartimin e planit të përgjithshëm vendor. Kjo bashki është njëkohësisht edhe përfituese e projekteve në kuadër të programit të rilindja urbane. Ministrja e zhvillimit urban, Eglantina Gjermeni, inspektoi sot punimet për përfundimin e rehabilitimit të qendrës së Shijakut, një financim i fondit të zhvillimit të rajoneve me një vlerë tepër të madhe. Ministrja u prit nga kryebashkiaku i Shijakut, Ardian Konomi, i cili prezantoi edhe projektet që bashkia e drejtuar prej tij ka për të ardhmen. Zoti Konomi tha se po vijon puna për përmirësimin e projektit për të cilit kanë përfituar disa qytetarë të Shijakut. Për ministren Gjermeni, një element i rëndësishëm për bashkinë e Shijakut dhe të gjitha bashkitë përfituese të rilindjes urbane është monitorimi për të përmirësuar cilësinë dhe për të përfunduar me sukses projektin brenda parametrave të miratuar. Gjera, si në fakt, jap një mesazh të gjithë kryetarëve të bashkive për ndjekjen, monitorimin dhe zbatimin me cilësi dhe duke respektuar kriteret dhe standardet e miratuar të projektit. Ne pranë në Ministrisë së Zhvillimit Urban kemi sekretariatin teknik, i cili është një sekretariat që ndjek, monitoron, supervizon, bën gjithë procesin e supervizimit të mbarvajtjes së projekteve dhe ecurisë së tyre, si për afatet kohore, ashtu dhe për cilësin edhe realizimin me sukses. Gjatë vizitës në Shijak, ministri është takuar me studion fituese dhe ekipin që po punon për hartimin e planit të përgjithshëm vendor. Studio fituese e përzjedhur për hartimin për bashkinë Durrës, Vorë dhe Shijak është bashkimi operatorve Dogma, Latjude, Milan, si dhe studio të tjera. Gjithë procesi e hartimit të planit, jo vetëm se është i përcaktuar në ligj, por sepse ne besojmë të këtë proces, e tjetë një proces gjithë përshirës, i hapur, transparent, për të gjitha grupet e interes. Ndërkohë në fillim të muajit prill, ministri Gjermeni do të takohet me donatorët për të parë mundësinë e financimit të hartimit të planeve të përgjithshme vendore edhe në 30 bashkitë tjera nga 61 njësi vendore në tërësi.